Për të ulur fluksin e kërkesës në çerdhet dhe kopshtet publike të kryeqytetit, Bashkia e Tiranës po punon që institucionet për rritjen dhe kujdesin ndaj fëmijëve të hapen edhe pranë ndërmarrjeve apo kompanive të mëdha private, ndërsa në administratë parashikohet të shtohet dhoma e mjekut e psikologut, si dhe dhoma për nënat e latantëve. Për herë të parë ne do të fusim një risik këtë vit, siç e kërkon dhe ligji dhe siç është dhe tradita në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Për kompani që kanë mbi një numër caktuar punonjës, le themi mbi 100 punonjës, mund të jenë të parët kompanitë e telekomunikacionit, mund të jenë ato të bankave, të fillojnë dhe të instalojnë në ambientet e tyre çerdhet dhe kopshte, si një mënyrë për të siguruar që prindi që punon e ka shumë të afërt vendin ku po rritet fëmia i tij, por për të heshtur edhe një barr qytetit. Kryebashkiaku Erjon Velia gjatë inspektimit të punimeve në një çerdhe pranë njësisë numër 10, tha se përmirësimi i kushteve në institucionet parashkollore ka rritur ndjeshëm kërkesat e prindërve për frekuentimin e tyre. Kemi pasur një dyndje të jashtëzakonshme në çerdhet e Tiranës, kemi ndoshta marr komplimentin më të madh ku njerëzit të fusin mik dhe për të futur në çerdhe dhe në kopsh do thotë që besimi që çerdhet dhe kopshtet publike kanë një cilësi kaq të lartë duhet shpërblyer me investime. Kështu që ajo që ne po bëjmë është në vende si kjo hapësirë, që është në zemër Tiranës, ku edhe shpronësimi është i shtrenjtë, ku dhe toka është e lirë, është e pakët, ne po mundohemi të shfrytëzojmë maksimalisht, pra kemi dyfishuar kapacitetin e çerdhes dhe do mundohemi që në të gjithë territorin, aty ku ka vend për hapësira të reja, ne në një farë mënyrë të zgjerojmë hapësirat e akomodimit, të shtojmë grupet apo dhe terrenet sportive, siç do të bëjmë këtu një kënd lodrash. Ndërkohë, kreu i bashkisë u bëri apel të gjithë prindërve që t'i regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollat që janë më afër vend banimit.